komision është mbledhur tre herë të paktën me këtë lëndë dhe njoftimi jo vetëm shkresor, por edhe publik kanë mbërritur në veshët e secilës prej dy bashkive, besoj që këtu nuk ka asnjë lloj justifikimi ligjor për të kërkuar apo për të pritur, sigurisht do presim. Por besoj unë që është detyrim tani ligjor për secilin nga anëtarët për të reaguar ligjërisht ndaj këtij qëndrimi apo ndaj kësaj qasje. Thjesht vetëm sjellja në dieni edhe publikisht të themi I sankcioneve apo instrumentave që ka ky komision në dorë për të reaguar kur institucionet të tjera nuk përgjigjen dhe nuk sjellin asnjë lloj justifikimi, kështu që në përfundim të kësaj mbledhje, të paktën për këto dy institucione, pra Bashkinë Tiranë dhe Bashkinë Vlorë, do depozitohet kallëzimi penal për shpërdorim detyre.